Ministri i Brendshëm Taulan Dëballa ka zhvilluar një takim me strukturat e policisë së shtetit në pikën e kalimit kufitar Hani i Hotit. Në fjalën e tij, Dëballa ka përgëzuar uniformat blu për punën e bërë për mbarvajtjen e sezonit turistik dhe të fluksit që ka patur tek të dyja pikat kufitare, Muriçan dhe Hani i Hotit, si dhe kanë nënvizuar se puna duhet të vazhdojë me të njëjtin ritëm. Shumë faleminderit për punën që keni zhvilluar deri tani në mbarvajtje të sezonit turistik dhe të fluksit që kanë pasur të dyja pikat kufitare që mbulon këtë pritëri, edhe Muriçani dhe Hani i Hotit. Ka pasur një fluks si asnjëherë tjetër. Po vjen mirë për koordinimin edhe në drejtimin e drejtorit Boshnjaku me policinë kufitare të Republikës së Malit Zi, edhe unë vetë qoftë me kryeministin Abazovic, qoftë me ministrin e Brendshëm, kam pasur kontakte ku është dashur nevoja për të ndërhyrë për të kaluar në regjim të lehtësuar. Dëballa gjithashtu ka theksuar se është shumë e rëndësishme që të rritet gatishmëria për të evidentuar çdo lloj forme të krimit kufitar dhe vëmendja të jetë maksimale. Do t'ju them që sezoni s'ka mbaruar akoma, kështu që puna vazhdon. Dhe kjo është një pikë e rëndësishme, jo vetëm që lidh Shqipërinë me Malin e Zi, por është pjesë e korridorit blu. Dhe natyrshëm që një numër i madh qytetarësh europian që nisen nga veriu i Europës zgjedhin për të kaluar edhe në këtë pikë, por të ardhur në Shqipëri apo për të vazhduar punën. Kështu që dua t'ju përgëzoj për punën dhe të rrisni gatishmërinë për të evidentuar çdo lloj forme krimit kufitar. Nisem këtu nga disa të dhëna që mora sot për parë disa natyrat të ndryshme të vepra penale të cilat janë evidentuar në vazhdimësi në të pikat një kufitarë. Në dy javët e fundit hyrjet dhe daljet në pikën kufitare të Hanit të Hotit dhe Muriçanit kanë qenë të shumta për shkak të pikut të sezonit turistik.